Miki dashur, lam të mirë, po ikin nga ti, pa të zgjuar. Zdua ta bëjmë darjen të vështirë, e mbylla derën nga dalë, pa të takuar. Kur ylli për lartë të tretet në hapsirë, e dita si kristal do nisi të agoj, do më kërkosh në përdhomë, e di mirë. Me streshtimi do pyesësh, valë, pse shkoj? Është jetë shkurtër, nuk mundem të presë, nuk mund të kthehemi pas premtimeve të vjetra. Daj, e qetë po largohem këtë mëngjes, dhe ti, rrugë të mbarë, ta jo tjetra. Mos më thuaj se më ke dashur, ti nuk dinja as pak të më doje. Sa herë unë shpirtin dinja zbrazur, e sa herë atë tjetërën t'i fshekta s'kërkoje. Nuk më lëndon kjo ndarje me ty, as lam të mirës të them e lot, nëse shihemi një dit, sy ndër sy. Vitet që ti dhash, val, a mi këthem dotë.